Islami në përmjet haditheve 3. Mashtrimi. Ky sahabi i shquar i pejgamberit ton, paqja qoftë mbi të, i cili njihej si shëmbulltyre drejtësisë dhe besnikërisë, edhe gjatë udhëtimit mundimshëm të hijxhretit kur i dhujtarët Mekas i kërkonin gjithandej, nuk zgjodhi të mashtronte njerëzit. Kjo sjellje përbën një mesazh të rëndësishëm për gjithë muslimanët. Me këtë qëndrim ai tregonte se edhe në kohë të vështira, në vend të mashtrimit mund të gjende një rrugdalje duke përdorur delikatesën e artit fjalës. Pejgamberi ynë i nderuar, atyre që i drejtoheshin për të kapërcyer mos marrveshjet mes tyre, shpeshherë u tërhiqte vërejtjen që të jenë fjalë drejtë dhe të sinqertë. Sepse në çështje që nuk ishin sqaruar me shpalljen e Allahut, edhe ai, si të gjithë njerëzit, vendoste në bazë të asaj që shihte dhe dëgjonte. Disa njerëz me fjalën e tyre mund të ishin më impresionuese të besueshëm. Madje disa të tjerë, duke ofruar prova të pavërteta dhe duke marrë dëshmitar të rrem, bëheshin shkas që të merreshin vendime në të kundërt të realitetit. I dërguari i Allahut, duke i paralajmëruar ata që, duke mos pasur të drejtë, përpiqeshin të provonin të kundërtën, për fitimin e arritur në rrugë të tilla, e pati cilësuar si një copë zjarri që mbahet në dorë, dhe pati theksuar se duhet shmangur fuqishëm nga të tilla veprime. Nga ana tjetër, edhe lidhur me konsultimin që është një ndër sunetet më të rëndësishme të pejgamberit paqja qoftë mbi të, duhet qenë tejet i kujdesshëm për të mos u larguar vetë nga e drejta dhe e vërteta, duke u treguar rrugën të tjerëve. Sepse një musliman mund të këshilloj vetëm të vërtetën, dhe orientimi i gabuar e i dëmshëm është gjithashtu një lloj mashtrimi. I dërguari i Allahut ka deklaruar se kushdo që me vedije i jep vëllait të tij një këshill të gabuar, e ka tradhtuar vëllain e tij. Prandaj është kusht që si ata që kërkojnë zgjidhje për problemet e tyre, ashtu edhe ata që ndodhen pozitë për t'i zgjidhur këto probleme, duhet të mbeten gjithnjë besnik vlerave themelore të moralit, si që janë drejtësia, barazia, ndershmëria, sinqeriteti e tjerë. Në të kundërt, do të jetë e pashmangshme që vendin e tyre ta marrin fenomene që e shtyjnë në konflikt shoqërinë, që i shkëpusin lidhjet vllazërore, që cënojnë besimin mes njerëzve dhe stabilitetin, si padrejtësia, ansia, gënjeshtra dhe mashtrimi. Në këtë kuadër, pejgamberi ynë i nderuar paqja qoftë mbi të ka thënë: nuk do të ndjejë aromën e xhenetit ai të cilit Allahu i ka dhënë pushtet, por i cili nuk kujdeset për ata që i udhëheq dhe nuk i mbron me besnikëri dhe sinqeritet. Çdo musliman duhet ta di për virtyt që pasi të bëjë çka i takon, të drejtohet për këshill njerëzve kompetent. Pa dyshim që këshillimi me një njeri kompetent, ashtu si që shpre vlerësim për mendimet e ti, e mbron njeriun edhe nga gabimet që sjell këndvështrimi një anshëm. Një nga marrëdhëniet ku mund të ndodhë mashtrimi, pa dyshim që janë marrëdhëniet bashkëshortore. Për shembull, kur sahabi nga Taifi, Mughire ibn Shube, erdhi tek i dërguari i Allahut dhe i tha se dëshironte të martohej me një zonjë nga muslimanët e Medinës, i dërguari i Allahut e pyeti: a e ke parë atë? Mughire ju përgjigj: jo. Dhe atëhere i dërguar i Allahut e porositi: atëhere shko shije, sepse në sytë e nësarve ka një dallim, cen dhe vogëlsi. Kështu që i dërguar i Allahut ka kërkuar prej palve që ta shohin dhe ta njohin njëri tjetrin para martesës, në mënyrë që mes bashkëshortëve potencial të krijohet afërsi dhe dashuri ndër sjell. Sepse sinqeriteti i palve në këtë fazë, në vend të sjelljeve artificiale e dredharake, është çështje shumë e rëndësishme për të ardhmen e vetë atyre. Edhe pas martesës nuk duhen këputur lidhjet dashurore mes bashkëshortëve. Prandaj nxitjen dhe mashtrimin e njërit prej bashkëshortëve kundër tjetrit, i dërguari i Allahut e ka cilësuar si ndarje nga personaliteti i muslimanit dhe po ashtu edhe prishjen e raporteve mes shërbëtorit dhe zotrisë të tij,
e ka vlerësuar si largim nga rruga e tij. Pejgamberi ynë i nderuar, paqja qoftë mbi të, kur do të nisej në marshime luftarake, duke mbajtur sekret destinacionin, i jep të kuptoi se do të shkojë diku tjetër dhe vetë ai këtë e shpjegonte si dredhi lufte. I dërguari i Allahut, duke vërejtur se lufta është dredhi, nga njëra anë ka theksuar se taktikat dhe strategjitë ndryshme që mund përdoren në luftë nuk konsiderohen si mashtrim, e nga ana tjetër ka vënë dukje se dhe armiku mund përdor të njëjtën strategji dhe se prandaj duhet treguar zgjuarsi dhe vigjilencë. Sepse fshehtësia lidhur me masat që do të merren dhe taktikat që do të përdoren është strategji lufte. Edhe kjo duhet vlerësuar si një sunet i të dërguarit të Allahut që duhet ndjekur në kushtet posaçme. Ai i ka mbajtur edhe fjalët që ka dhënë pas luftës. U ka qëndruar besnik marrëveshjeve që ka bërë dhe kur nuk i ka mashtruar njerëzit. Shembull tejet i spikatur në këtë pikë është rasti kur teksa marrëveshja e Hudejbijes ishte në prag të nënshkrimit, Jabehu e Buxhe ndeli me pranga në këmbë duke thënë se u kishte ikur nga duart i dhujtarëve dhe kërkonte strehim të i dërguar i Allahut. I dërguar i Allahut, duke i kujtuar ati pikën e marrëveshjes se ata që do vinë nga Mekka dhe do të kërkojnë strehim tek muslimanët, edhe nëse janë musliman, do të kthehen Mekasve, dhe duke i qëndruar besnik marrëveshjes që i detyruar ta kthente mbrapsht e Buxhendelin. I dërguari i Allahut, Xherir ibn Abdullahut, i cili erdhi pran tij për t'i dhënë besën duke u bërë musliman, i pati kërkuar që të jetë i sinqert ndaj muslimanëve të tjerë. Xheriri, i cili këtë këshillë bëri parim jete, edhe gjatë shitblerjes gjithnjë sille me sinqeritet të tolerancë ndaj tjetrit dhe të drejtën e tjetrit e ruan të më shumë se të vetëm. Pejgamberi ynë i dashur kur dhe në asnjë mënyrë nuk është ndarë nga sinqeriteti dhe besnikria në raport me njerëzit. Këtë u sugjeron të edhe atyre që donin të vinin në jetë sunetin e ti dhe kështu të arinin gjenetin, ashtu si që pati i porositur Enesin e vogël. Biri im, nëse mund të gdhiesh e të ngrysesh pa ushqyer ndonjë mashtrim, mos sinqeritet ndaj ndokujt, bëje këtë. Biri im, ja, kjo është prej sunetit tim. Kushdo që e vënë jetë sunetin tim më ka dashur mua, dhe kushdo që më do mua, do t'jetë bashkë me mua në xhenet.